Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Radio Televizionin Adrianet. Jemi në këtu sonte në këtë emision disi të veçantë, nisur pak edhe nga situata e krijuar rreth ekipit të basketbollit të TU-s së Durrësit. Një ekip i cili për hir të vërtetës, pavarësisht rezultateve shumë të mira të arritura deri tani, gjendet në një moment të vështirë ku krejt pa kuptim largojnë trajnerin, i mohojnë stërvitjen në pallatin e sportit dhe pikërisht këto lëvizje të fundit kanë sjell edhe reagimin e vetë lojtarëve, reagimin e trajnerit, por në mënyrë disi më të veçantë, ndoshta ndryshe nga ajo çfarë ne jemi mësuar të shohim përdit, ka sjell edhe reagimin e prindërve. Unë si fillim do t'i prezantoj të ftuarit dhe më pas do të nisim bisedën. Atëherë i pari do të jetë Bekim Abrazhda, trajneri i ekipit të basketbollit të TU-s, Ili Pasha, kapiteni i ekipit të TU-s. Kam të ftuar gjithashtu edhe Alfred Isakun, një nga prindrit e lojtarëve të TU-s, gjithashtu edhe Arqila Goren, po ashtu prind i një lojtarëve të ekipit të TU-s së basketbollit. Së pari, mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur. Ta nis pikërisht me atë gjë veçantë. Ekipi i basketbollit të TU-s gjendet në një moment disi të vështirë. Ka 2-3 javë që lojtarët vinë vërdall, ditët e fundit kanë bërë stërvitje edhe në kalçet e futbollit, disi paradoksale. Janë këtu për të diskutuar për këtë problem trajneri dhe kapiteni, por e veçantë ishte tek prindrit. Pse prindrit u përfshin në këtë situatë? Alfred, tani me ju. Pse prindrit? Pse ju bashkuat edhe ju një problemi i cili në pamje të parë është problem sportiv, problem administrativ, ndërkohë që përfshihen dhe prindrit. Më para, ju falenderoj për ftesën që të diskutojmë rreth këtij problemi që megjithëse është serioz. Pse jemi në prindrit të interesuar? Nisemi edhe nga vitet tona të kaluara, kur ne kemi qenë 30, e kena bërë sportin vetë. Dhe duke qenë të tillë, që sporti kemi dasht, edhe kemi sakrifiku, dhe thënë kemi privu pjesë më të madhe të jetës tonë, dhe shpesi që edhe fëmi tonë, arrinë që të na... Pa tjetër. Në përfaqësojnë neve dhe shqitë, në zëvëndësojnë në të qojë sportin më për para akoma. Bëhet fjalla konkretisht për ekipin e basketbolit, ku është edhe djalim. Shofë që thënë, e ka filluar në moshë të vogël, natyrisht. Ka një ecuri, dikur profesor Bekimin e ka pas trener Ketrit, pas taj kolegë, shokë, që lushin bashkë në ekip. U rikthye sërish në pozicionin e trenerit. Unë Bekimin do ta falenderosha për punën që ka bërë vazhdimisht gjithë kësaj kohe. Ka sakrifiku edhe i kohën e vetë, pavarësisht se e hynë në detyrim. Por, për mua është tregu i palodhur për faktin që ka kriju dhe një kompaktësi tek djemt, jo vetëm në si ekip, por dhe si shok. Dhe kam përshtypjen që nështë kjo përfshirja juaj në këtë çështje, le të themi, ka të bëjë pikërisht me faktin që ju doni që kjo punë e mirë të mos ndërpritet, kjo punë e mirë të vazhdoj, apo... Pikërisht, domethënë, për këtë jemi që puna e ndërmarrë djetë është ti. Dhe ecuria që ka pas ekipi, ndoshta ne nuk jemi aq specialist mrena basketbollit, por nga jashtë e shohim dhe e ndjejmë që ka lëvizje, ka ecuri për para. Nuk është se ekipi ka rënje nga momenti kur e ka marrë profesor Bekimi. Edhe neve kjo na intereson. E drejtë. Zoti Korea, e është e vërtetë se ne le të themi të dhënat shifrat dihen, rezultatet dihen, nuk është një gjë që është të zeza mbi të bardhë, ecuria e ekipit të TU-s së basketbollit. Pse ndërpritet ky le të themi kjo vjushmëri e mirë? Don para punës unë do ta shoh në planin shoqëror dhe social. Brenda çdo fanele flen njeriu. Unë më mend dikur kur kam qenë sportist vetë se për hir të vërtetës familja ime katër breza ka luajtur në atë pallat. I vëlla i madh i gjatë rrafmet. Pastaj kam luajtur unë vet, kanë luajtur dy djemtë të vëllezërve dhe sot luajm djali im. Dhe ta shikosh veten jashtë atij pallati kur ke kontribuar katër breza.
Aq më tepër që arsyeja është? Jo, nuk do të flas për arsyeën, unë do të flas për pjesën njerëzore. Atje ku e fillova. Brenda çdo fanele flet një njeri. Ky njeri ka botën e vet. Natyrisht kjo botë ka një skedë memorie, është zhvilluar brenda një realiteti. Këta janë gjithë djemdhursi. Djemë të rritur nëpër asfaltet, gurët dhe kaldrëmet e këtij qyteti. I lidhin me qytetin 1001 gjëra. Dhe pranë nofta janë kaq pasionant dhe duan kaq shumë basketbollin, duan kaq shumë emrin e Teutës, si një nga legjendat e kombit ton. Duan basketbollin, sepse dihet që qyteti Durrësit ka qenë djep i basketbollit shqiptar. Pavarësisht nga historia e deformuar, siç ka ndodhur me të gjitha historitë e tjera, që përmenden emra komunistë dhe nuk përmenden Bashkim Taga, që është një nga trajnerat elit të qytetit të Durrësit. Dhe unë mendoj këtë një fushë betejë ndërmjet barbarëve dhe qytetarëve. Pse do ta them këtë? Është shumë më e madhe se sa thjesht. Është shumë më e madhe se topi i basketbollit, shumë më e madhe se fusha e pallatit të sportit. Kjo është një betejë qytetare. Këta një grup djemsh që së bashku kanë vendosur të përfaqësojnë qytetin e Durrësit. Edhe mirë bile. Çfarë i lidh këta? Këta i lidh pasioni për bashket, për basketbollin. Të gjithë to janë djemë që shofin ëndra duke bërë kosha. Këta janë djemë që shofin ëndra duke rritur kualitetet e veta sportive. Rreth kësaj ëndre i ka bashku një trania që për hir të vërtetës ka pasur rezultate. Dhe pikërisht, çfaqen barbarët. Edhe në historinë e njerëzimit është e njëjta skemë. Çdo qytetërimi i ka ardhur shkatërimi nga barbarët. Por me një ndryshim, në qoftë se barbarët e historisë janë asimiluar nga kultura, këto janë barbarë që nuk duan të pranojnë kulturën. Se thuhet në histori, Roma e pushtoi ushtarakisht Athinën, por Athina nga ana kulturore e pushtoi Romën. Kurse këta janë njerëz që sillen si pushtues në qytetin e Durrësit, por nuk kuptojnë që qyteti Durrësit ka përcjell perandor, pushtues, ordhëj të gjitha ngjyrave. Dhe këto i ka përcjell me qytetarinë vet, dhe historia ka dëshmuar atë që vlerat qëndrojnë. Kurse antivlerat kanë rrugën e tyre, bashkë me depuratorin e shoqërisë që i çon. Gjithsesi edhe antivlerat e duan një të shtyme. Por dhe ndoshta një lloj këtu ka një problem që unë do të thoja që është me të vërtet shumë signifikativ që do mbështetur. Pse? Ne kemi vendosur të punojmë së bashku. Ne i kemi pranuar ata. Ata s'kam pse të ne luftojnë ne. Ne nuk u kemi shpallë luftë. Nuk i kemi urryer. Është e njëjta gjë si thonte kleriku i famshëm Dursak, kur e torturonin hetuesët e komunizmit. O Zot, fali këta njerëz se nuk dinë gjëbejnë. Kujt i kundërvijen? Sportit? Në qoftë se në Shqipëri ka rrugë të ndërmjetme ku gjithë qytetarët ecin bashkë, është sporti, është arti, është kultura. Dhe këta duhet i ndajmë. Të marr pak edhe mendimet e, le të themi, të dy njerëzve që e shohin po, nga një... Unë nuk marrova. Absolutisht jo. Dhe do fillojm dhe në pjesën e prindit do të them vetëm një diçka që ne jemi prind. Secili sipas mënyrës vet edukon familjen, kontribon familjen. Çdo prind ka dy bordero, një financiare dhe një morale që e çon familjen e vet. Dhe mendoj që bordëroja morale është shumë më e rëndësishme se bordëroja financiare, se me atë morale edukon fëmijët. Çdo të thon fëmijëve të tyre këto njerëz. Që në qofë se ju bëheni të vlefshëm dhe keni rezultate, ju do t'ju heqin nga puna, ju do t'ju lejnë, do t'ju përzejnë nga palati, sepse ata... Kjo ka ndodhur. Kjo ka ndodhur. Mi le të rëgën një anekdot
me një familje. Çifti kishte edhe tjatin e burrit. Po ishte nga që ishte në motë shtëthyrë, i kishin vënë një pjatë druri për të ngrënë dhe e manin larg të avalinës. Një ditë kur kthehen nga puna, shikojnë fëmijën që kishte marrë copë dërrazë dhe po e gërynte. Kur e pyeti ati pse po çfarë po bën me atë dërrazë? Po bëj një pjatë druri or bab, tha, që kur të plakesh ti me mamin t'i jap më hapër me këtë pjatë. Shumë dhe më thanë se. Atëra, do të këndësmoj pak ilin me iden që ajo që farë pëndodhë është njëra anë e medaljes. Ana tjetër e medaljes është edhe, le të themi, mbështetja që ju keni marë. Ose, ajo që farë një lloj zëri proteste që është zgjuar mes njerëzve, mes dashamirësve të sportit, për atë çfarë po ndodh me basketbollin dhe për atë çfarë po ju ndodh juve. Ne kemi parë, le të themi, faqen në Facebookut të ekipit të Teutës, e cila është ku dëgjon plotë për plot me komente nga më të ndryshmet, me komente që vijnë edhe nga njerëz që nuk e di unë, mund mos i këtë rande Hermenia me komentu për gjëra shumë më të ndryshme, po komentojnë për këtë, sepse nështë u djeg, kam parasysh këtu komente nga trajnerët ekipeve të ndryshme aktuale në Shqipëri, kam parasysh komente nga basketbolisti mirë njohur Ermal Kuqo, dhe sepse pikërisht këta mund të jenë njerëzit që u djeg më shumë shpirti për basketbolin. Ju si ndjeheni, çfarë merrni nga gjithë kjo mbështetje? Është sikur me ta ndatë në zemrën në dysh, sepse basketbollin e luaj me zemrën me pasion, edhe fushën e derdhim edhe gjak. Derisa ne luftojmë më shumë për me ngrit basketbollin në dursak, nuk do të mprej kjo vrull. Duhet të vlerësu djersa jonë që derdhim, në çdo sekundë. Pash me profesorin e kena punu shumë gjatë verës, dhe gjitha jo stërvite nuk duhet hedhë poshtë për hiç gjë. Ne të ashtë i duhet këtheshim për sëriki ma fuqishëm se ishim gjatë verës që bom përgatitje fizike dhe unë dëpreja i vrull duke mos në leju me shku në palatë sporti as me bostër vidje duke në heqe dhe tra njerën kur ne kena rezultate dy herë, tre herë lartë rezultate që kena pas shumë vide më poshtë. Kjo të regon që ne jena rritje, jo në zbritje si që thonde dhe shefi klubi që pa rritje në cilësimit basketbolit shqiptar të Utës. Gjo është fare jo e drejtë. Bekim, do të bëj një pyetje që ka të bëj edhe me qenjen tuaj si trajner i basketbolit të ekipit të Utës, por edhe me qenjen tuaj si profesionist. Ju jeni trajner, keni një licencë për të zhvillu një punë, e cila është puna trajnerit të basketbolit. Dhe këtë punë mund të bëni me të Utën, por mund edhe të mos e bëni me të Utën, mund të bëni diku tjetër. Mund të kemë unë gabim, por një njëri hiqit nga puna kur nuk bën punën. Ju në eksperiencën tuaj kam përshtypjen që në teori duhet ta pranoni të largoheni kur s'keni rezultate, por në një moment të tillë si e shihni nga ana profesionale? Është forma e dur, mënyra e dur e menaxhimit të një ekipi, të një sporti, të një klubi, nuk e di, që një drejtues të largohet pa asnjë arsye në një moment kur rezultatet janë shumë mira? Shini, me këtë grup, unë kam njësur një punë që në fazën e dytë kombinatit që shkoj. Ndërkohë që edhe drejtoj ekipin e trive. Barova me kombinatin me tritë, dorim nga në kampion në shusë që kemi parë edhe kemi dëgjuar, edhe kemi përjetuar, dhe filluam direkt punën me ekipin e tritërve pa ndërprerë edhe asë një ditë vetme. Unë kam pasur fatin e mirë me këtë djemë, sepse i kam kaluar në ekipin e trive moshave duke filluar që nga për vite për para dhe drejt e shti dhe kam pasur fatin që t'i njo dhe temperamentin e tyre t'i o përdor për t'miren e kryuarit grupit dhe të dhenit edhe në stërvitje. Ne punuam shumë fort pa mbështetjen e asë njërit, mbështetja vetme ka qenë e familjes të këtyn e djemve që kanë shpenzuar materialisht, ekonomikisht për këta djemë. Dhe ne kemi bërë një stërvitje shumë të
me intensitet shumë të lartë. Me dy herë në ditë, 3 orë para ditë, 3 orë mbas ditë, që do të thotë marrin parasysh familjet e dinë se çfarë kanë harxhuar për këtë fëmijë. Megjithatë, ata nuk bëhen pishman për këtë fëmijë sepse ata e kanë shpërblyer në një farë mënyrë. Arritëm domethënë që të hyjmë edhe në kampionat, arritëm që dalim edhe fazën e parë në vend parë. Çuditërisht, siç e thatë dhe ju domethënë që mund të hiqim një trajner, çuditërisht unë marr lajmin që jemi shkarkuar nga puna, pikërisht për rritjen e cilësisë kësaj sportive. Dhe kjo vjen domethënë nga shefi i klubit, dhe unë kam një bindje shumë të plotë që shefi i klubit nuk ka ardhur vetëm aty. Pavarësisht se ishte një person që ma tha mu. Shefi i klubit ishte i kompletuar nga shumë njerëz të tjerë që e quajnë veten pjesëtar të një shoqate që për mua e shoqate është fantazm. Është fantazm sepse këta djem kanë qenë atë fush basketbolli. Për 4 vitesh dhe askush nuk erdhi ti thoshte çfarë kanë nevojë këta djem. Dhe e lan për 4 vitesh basketbollin e Durrësit që ka qenë siç e tha edhe Arçileri, domethënë që ka qenë në elitën e basketbollit shqiptar. Këta e lan dhe vinë tash ti kur ne kemi dalë vend parë me këtë vull që kanë pasur, me këtë moral që kanë pasur, të pritet pse i heqin trajnerin. Kjo luftë nuk është nisur domethënë pse është hequr Bekim Abrazhda. Se si Bekim Abrazhda ka edhe trajner të tjerë. Po kjo luftë është nisur këtu, sepse kushdo trajner që ka ardhur në Durrës, e vetmja gjë që ka bër është ka blerë lojtar nga qytetet e tjera. Pse duhet ta ndërtojmë punën e kështu? E mira është që ne për këtë sport duhet krijojmë grupin, bërthamën e ekipit të përbër nga djemë të Durrësit. Këta djemë janë, ekzistojnë. Thjesht punosh me këto dhe ja ku janë, këta e kanë dhënë rezultatin. Ku ishin këto njerëz, domethënë që janë përkupuar kaq shumë për këtë basketboll, deri dje që këta djemë kanë pasur edhe nevojë shumë më madhore se kaq. Klevisi Saku, biri i Fredit, ka pasur një komplikacion në gjuhë, menisk dhe kroçat që do të thotë mbi 4000 euro shpenzim. Ku ishin këta që ta ndihmonin këtë fëmijë? Ku janë këta djemë domethënë që vuajnë për atlete? Pse nuk erdhën të ti thoshin ti jep një palë atlete, një palë uniforma? Herë vitin e fundit që erdha fazën e parë këta u përfaqësonin, njëri uniformën e kishte blu, tjetri e kishte ngjyrë vjol, asnjëri nuk kishte një uniform korrekt. Sot që e pan këtë ekip të ndërtuar, që nga pamja, që nga rezultati, erdhën e interesohen për këto. Dhe vjen e shkatrojnë këtë nismë që është marrë. Zoti Saku, Bekimi e përmendi pak edhe dashje pa dashje, ma mori pyetjen, ma vodhi le të themi. Në vërteta është që ka një klub, që është klubi shumë sport, është Teuta, i cili në teori duhet mbështesë ekipin e basketbollit. Ndërkohë që realiteti është krejt tjetër. Da jeni ju prindrit dhe nuk është as klubi, as kjo shoqata që Bekimi e quajti shoqata fantazm, që mbështet ekipin, jeni ju. Si e ndjeni veten? Unë kuptoj që prindri bën të pamundurën për fëmijën e vet, por duhet edhe a ka dhe klubi detyrime këtë mes? Do shta në diferencë në tjera, jo për diferencë, për faktin që s'ka nëllë gjithë dhe jam unë i që e kam vojtër, në më thënë, këtë problem është për të arkejsh. Sinqerisht për të arkejsh, sepse u them që djali ishte në një pozicion të ekipit i mirë fillë, në thënë, si sportist, por dhe fatkesia që u vra në ndeshje. Në kulmin e ndeshjes, në një ndeshje me gjithmonë shumë e acaruar atë ditë për të fituar, ka i dëmtoj njurin. Ka nejtë në shpi rrëdhë 6 muaj pa dalë. Fatkesisht, më thonë, në prestim të trajnerë dhe tjeme të ekipit, më s'ka arru shumë e pa djali. A pyrja rrugës unë bëjt më shdo, si është djali, në si shkoj operacioni. Djali u oberu dhe dëgërimim si prindë është dhe të bëjshë pëse së bënë, edhe gjithmonë me idem për të rikëthyr për atën, për të luajtër, jo thjesht për të rikëthyr në jetën e ti normale, por se gjithë qëllim ishe që dhe i të këthej është prapë të fush. Ti rikëthej për të është prapë të luajtër. Me gjithë atë interesi për mu, dhe më thonë, jem atë nga klubi, por dhe nga bashkia, që nuk pash një përfaqësues, për shkak të bashkisë që merren me problemet e sportit, më ardhi me thonë, çfarë halli ke? Si është puna? Ke nevojë për ndonjë diçka? Ne ndihmë, si ju thënë. Mu më mungoj.
Të gjithë këta kanë përballuar vetë, domethënë siç mund ta përballojë një familje sot, diku me borxhën e, diku me mundësitë e mia, që djali u rikthy prapë dhe shpresojmë që bekimi ta fusë prapë në atë pozicion që ka qenë, domethënë në nivelin e tij. Zoti Korea, ne jemi mësuar të themi shpesh shteti dhe pushteti. Shteti dhe njerëzit që zënë karriket e shtetit. Mos ka një dyzim në këtë mes. Ne kemi një klub shumë sportësh që është klubi Teuta, i cili në teori duhet mbështes sportet, përfshi edhe sportin e basketbollit. Ama mos na vjen njerëz që nuk i duan sportet. Mos po na bashkohen ose mos po na vinë le të themi të qit në drejtim të një lloj dyzimi ky që nuk po shkon këtë mes. Dhe situata është kjo pasaj që lojtarët s'kan as atlete, jo më gjëra më të mëdha. Unë mendoj që ta bësh mirë një punë, në radhë parë duhet ta dush dhe ta respektosh. Gaboj në rand të gjithë ato që kërkojnë të bëhen personazhe nëpërmjet kapjes karrikës. Se karriga përveç së diljes ka dhe katër kamë. Dhe se cilën nga kamët mund të godasi. Me qofë se ti nuk e kupton, që e karrike rrimbi 4 kamë. Për në gjithë njëri kur merë një detyrë, duhet matët, duhet pysi. E donë, e mbanë për gjëjsin, ka kapacitetin e durë për ta bërë, pastaj ta marri. Se si që tha shparë, brenda gjithë fanele, ka një njëri, ka një shpirt njëri ju. Dhe të lëndosh njerëzit është e letë. Por, kjo letësi kthehet në një vështirësi jashtëzakonisht të madhe, kur lëndimi tyre kthehet në urrejtje dhe bashkimi urrejtjeve pastaj. Sjell atë që shpesh në shoqëri quhet ndëshkim. Këta njerëz duhet ta mendojnë që gjithmonë mbasi veprimi dashakeqës ka një ndëshkim. Të parët tonë thoshin të lanë Zotin. Kurse të shikë këto brezat që porrita nuk presin të ati vijin nga Zoti. Prandaj unë do të thoja që nuk duhet abuzosh, sidomos në pozicionet të tjela. Shpirti i artistit, i sportistit, i njeriu të kulturës është shumë delikat. Nuk duhet lënduar. Aq më tepër që janë në një mosh që shikojnë jetën bukur akoma. Nuk e shikojnë me të gjithë kompleksitetin e vetë dhe me këto. Mos i prezantoni njerëzit me pjesët e shëmtuara të botës. Lerini të jetojnë botën e tyre. Dhe ajo që themun është apeli si prind, si qytetar, si sportist. Apeli im është lerini djem të luajnë basketbol. Nuk jeni të zotë të ndimoni. Lerini të paktën. Bekimi ishte shumë drejt për drejt shpar, kur tha shefi i klubit dhe një shoqat fantazm. Tashti, ka shumë njerëz, por në përgjithësi gjithë njerëzit duhet të bëhen të njohur. Deri diku është normale, besoj. Është normale, se cili ka qejf të identifikohet. Kjo varet pse nga rrugët që zgjedhin. Dikur një njeri shumë i pasur, donte të bëhesh i njohur. Dhe mbas i bëri shumë veprimet natyrave të ndryshme, e pa që për te nuk fliste kush, dogji një bibliotekë të vjetër në Babiloni. Atëherë, të gjithë gazetat e botës e kishin faqet parë. Pra, ajo bëj i njohur si kriminali historis. Ama rruga zgjedhur? Rruga zgjedhur ishte ajo, që ai doli në faqet parë, po si njeri negativ. Si ftyrë shëmtuar e shoqërisë. Dhe është kollaj të marrësh përsipër përgjegjësi. Është kollaj të marrësh dhe nga shteti kur je servili politikës. Ne tashmë e njohim shumë ftyra që kanë marrë karrige dhe janë diskredituar, po është akoma më e shëmtuar kur gjoja në emër të vullnetarizmit dhe të kontributit kërkon të edhe shi syve njerëzve se po të qa shpirti për sportin dhe për basketbolin, në një kohë kur një aktivitet 4 vjeçar dhe 5 vjeçar, si ke bler një palë atlete sportizme, si ke bler një fanele, si ke dhën qoftë një shpërblim minimal.
këto përse janë probleme, janë shumë therëse, që çdo njeriu i dhembin. Unë nuk jam shpirt lig, dhe nuk uroj kur që ate që pësum fëmijët tanë, të stërvitur në temperaturat 0 gradë, 0 gradë, ju e dini të ftohtin, kur të gjitha mundimet muskulare, deri ke aksidentet muskulare ishin të pranishme në çdo hap, ata nuk e ndalon stërvitjen. Kur në atë palat sporti që u bo disa dekada që është ndërtuar, nuk është vendor fare, bili ke frik të hapër kësit nalë se duket sikur po të bjen tavani, të mos themi për të tjerët. Sepse në fund dhe këto janë pasuri që janë shërbim sportit. Kjo mund tjetë ndofta një teme veçanë, si administrohen asetet dhe pasurit e klubit. Dhe çfarë bëhet me ta? Pse jo? Sepse këta njerëz që marrin përsipër këta detyra, më duket se marrin përsipër për të mjelur lopën. Por lopa duhet kullotur që ta mjelësh. Se pastaj nuk t'jep qumësh, po t'jep një produkt tjetër. Cili është synimi këtyre njerëzve në gjithë këtë histori? Kanë synim, duan ta arrijnë diku? Sepse duket sikur kanë hyrë me synimin e keq për ta prish një gjë që është e mirë, ama kanë edhe... Dhe të më falin se unë i respektoj që të gjithë njerëzit. Të gjitha kategorit, të gjitha format. Por... Si të thosh, ndjesia këtyre njerëzve është keqdashja. Pra, në qoftë se këta si sportista kanë ushqimin e shpirtit të tyre, rezultatin dhe ecin për para, ata ushqimin e shpirtit të tyre kanë së mirën. Dikush sepse nuk u bë basketbolist. Dikush sepse kur ishte ai që mori përsipër misionin nuk e kryu. Dikush thjesht për çështje martesash. Por sidoqoftë janë dy gjëra që ndajnë botën, e mira dhe e keqja. Dhe roli e martesa dhe pozicioni i njeriu të varet në çka kamp rrëdhitet, në kampin e të mirës dhe të kampin e të keqës. Po flasi çiktorikisht sepse këtu buron e gjitha kjo. Këtu është filozofia e zhvillimit dhe ndarjes kampeve. Këtu është filozofia të mirës dhe të keqës. Dhe apeli im është ky, o njerëz, jemi një popull i vogël. Kemi shumë energji, kemi provuar që veç e veç, në të gjithë, në çdo kanë të botës ku punojmë, jemi të aftë. Hajtë të bëjmë bashkë. Hajtë, pse mos të bëjmë ekipin? Pse mos të bëjmë? Pse duhet të harxojmë 90% të energjive për të luftuar kundër e njëri tjetrit? Hajtë i vejmë 90% shërbim, dhe 10% për prodhuar kontradiktën e zhvillimit. Por që ta kuptosh këtë, do të jesh njëri i mirë. Ndoshta... Ka i shprehë Gori, thot, shumë e bukur, thot, për të paditurin, nuk ka gjë më të mirë se heshtja, thot. Po ta dinte, i paditur i këten, nuk do ishte ma i paditur. Dhe për të keqë, nuk ka gjë më të mirë se të pak të në të ri, indiferent. Po ta dinte këte, nuk do ishte ma i keqë. Andrit, Eli, ekipi bashkë me trajnerin, ju e keni vazhduar shërbimin, pavarësisht situatës. Pse e vazhdoni? Çfarë ju bën juve që ta vazhdoni shërbimin për tej dëshirës për të luajtur basketbol, se kur njeriu ka dëshirë me luajt basketbol, mund të luajë gjithkund. Por ju jeni ekip, përfaqësoni këtë qytet dhe pavarësisht se mund mos të lejoheni për momentin të luani brenda në pallat sportit, zgjidhni një mjedis tjetër, vazhdoni të bëni shërbimin. Çfarë ju shtyn? Dhe pyetja tjetër që mund të jepni përgjigje së bashku, a do të vazhdoni ju? Pra, do të le të themi, a do të dorëzoheni përballë kësaj situate apo do të vazhdoni më tej? Duke qendu grup gjithmonë nuk dorëzohen, sepse forca jon bashkohet dhe bëhet akoma më e lartë për të sulmuar diçka që na vjen sulmim për të keq, sepse ne po japim shumë kontribut për basketbollin. Derisa ne vlerësojmë sportin që ne luajmë, pak të na japin dhe vlerësimin tonë që meritojmë për djersën që derdhim. Që të vlerësosh basketbollin, duhet të kesh dije për shumë sporte.
jo vetëm për një sport. Si është shefi i klubit, ai ka dije vetëm për shtangën, nuk ka lidhje fare për asnjë sport tjetër. Nuk ka njeh teorinë asnjë lloj sporti tjetër. Dhe të paktën që është sport me dur. Kjo gjë ka të bëjë që shefi duhet dorëzohet me menimin që ka marrë për profesorin, ta rikthejë dhe të shkojmë në majat e basketbollit, atje ku dorësit i ka hije. Ne stërvitim nëpër kampet e tjera si Calceto, stërvitje në plazh, sepse jemi grup dhe qëndrojmë me menimin që të kthehemi përsëri. Nuk dorëzohen akoma në sport sepse ne sportin luajmë me gjak, nuk derdhim djers. Kjo na bën për më ec përpara. Bekim të japim edhe pak nota çik më të lehta. Ti ke disa ditë që punon punë vullnetare. Pse zyrtarisht je i larguar nga puna. Do të vazhdosh? Do të vazhdosh bashkë me këtë djem? Nga njëra anë, duke u përpjek për të kundërshtuar këtë situatë e cila është krijuar. Po nga anë tjetër edhe për ta mbajtur këtë nivel të ekipit këtu ku është, mos për të mos e shkërmoq këtë punë që është bërë. Reagimi që ka bërë ekipi që në ditën e parë, domethënë që un kam marrë shkakimin, ka qenë grup dhe kanë dalë të gjithë nga pallati i sportit grup. Tash unë atë nuk e quaj grup punë vullnetare. Ajo është një punë që e bëjmë me mjaft dëshirë. Përse, përderisa këta djemë kanë kryer atë veprim, ndaj vendimit tim, atëherë edhe unë ndaj këtyre, jo vetëm këte, sepse kjo është më e pakta që mund të bëj për këto, po të gjej mundësinë më të vështirë për këtyre të gjej ambientet dhe të shkojnë të bëjmë sërvitje. Ne kemi filluar në plazh, por kushtet atmosferike nuk na kanë lejuar, dhe kemi gjetë një metodë tjetër për të shkuar për të bërë Calceto, se ka qenë dhe mbuluar. Do të mundoheshim edhe me ndihmën e shoqërisë, edhe me ndihmën e njerëzve që kishin njohje për na futur në palestra të tjera, do vazhdonim edhe në palestra të tjera, do na siguronin dhe furgonin për të shkuar edhe diku tjetër dhe në Tiranë për të bërë stërvitje. Kjo ishte falë edhe kontributit që kanë dhënë prindrit, dhe grupi ka qëndruar gjithmonë pranë njëri tjetrit, dhe unë për këtë thash edhe një herë nuk e quaj më vullnetarizëm. E që i dëshirë maksimale dhe detyrë ndaj këtyre për t'i bërë stërvitje këtyre djemve. Zotë Isaku, ju bashkë me prindit e tjerë, kuptohet, gjithë bashkë, du t'a theksoj këtë, se keni qenë gjithë bashkë, përveç se keni mbështet fëmi tuaj, përveç se keni mbështet ekipin, përveç se i keni dalë në mbrojtje dhe trajnerit me këtë situatë jo fort këndshme që është krijuar, keni ndërmarë dhe hapa tjerë. Keni dërguar peticione si pranë bashkisë Durrësit, ashtu edhe pranë presidentit të Federatës Basketbollit. Nuk e di, keni marrë një përgjigje, jeni thirrë për të bashkëbiseduar, për të diskutuar këtë situatë që është krijuar. Unë do të thosha që ne do të jemi vazhdimisht në mbështetjen të jo Bekimit si Bekim, po punës ati që ka bërë, dhejmë sa me djendë, falë të më thonë djendë dhe bashkët me profesor Bekimin, shofim që shkallët e palatit sportit por i mbushen. To, kjo është e vërtet. Por i kthe edhe tifozëri dashamirëse që ka qenë në vitë të ngërë, që kështë të harru palatit sportit, ose dhe neve vetë, më thonë, duke në në emocionu vazhdimisht, duke ndekur ekipin nga para mrapa, si brenda, si jashtë, pa mërë si shpenzime, nësë ajo është dëshia dhe këtësi, do të bësh edhe unë një apel, që federata, përgjigja maj mirë do të ishte, që neve të rikthehet, profesor Bekimi do të vazhdoj puna. Nuk kene nevojt kontaktojnë me askërkën, vetëm kjo është kontakti që filloj puna nga e para, dhe mos ndërpresi djemë se janë në kulmin e punës për të rifiluar fazën e dytë, që do të kisi probleme akoma më shumë. Zdun të ngurit morali djemëve edhe i trenerit bashkë, që këto institucione, si federata, si bashkia, si vetë klubi, do të që tjenë qikës ma afer djemëve, ma afer ekipit, për shdo halë për shdoj probleme ka, sepse ka sa dush probleme, nga më të nëryshme që të i dalit, qofte dhe ekonomike, do është po t'jenë më afer, do t'a kuptojnë më mirë. Do kuptojnë gjë dhe më mirë, do më thënë se ku është kryu kjo ngërqë dhe pëse u kryu kjo ngërqë. Zoti Korea, desha
dhe nuk dua t'i largohem nëse i pyetjes, sepse mund t'jetë një veprim i cili është ndryshe nga to të zakonshmit që shohim ne. Ju jeni drejtuar shumë zyrtarisht dhe shumë seriozisht qoftë bashkisë, qoftë federatës basketbollit. Ndërkohë që kam përshtypjen, nuk është se keni marrë në një përgjigje, qoftë pozitive, qoftë negative. Para punës ne nuk ju kemi detyru vetëm, drejtu vetëm bashkisë dhe federatës, po bashkë me trajnerin ju kemi drejtu dhe drejtorit për gjithshëm policisë shtetit. Sepse largimi trajnerit i është dhënë në zyrë dhe komisariatit policisë, që është një rast i pa precedent në historinë e sportit shqiptarë. Asë në kohën e Enver Hoxhës, kur pushojnë, nuk të rriqin në polici. Dhe për mendimin tim, shefi klubit ka shpërdorim të pastër detyre, për cilën e i duhet t'japi llogari. A i ka te kalu kompetencët e vete. A i përgjigjet për mirë administrimin dhe mbarvajtjen e klubit shumë sport e shteuta. Për mirë mbajtjen dhe shfrytëzimin e favor të ekipit, ose të ekipeve, të aseteve që ka klubi Lokomotivës, që të gjithë dinë si janë katandisë. Dhe nuk ka të drejtë ai ligjore që shkresat që prodhon ai të shpërndajë në komisariatin e policisë. Për këtë unë mendoj që dhe ai inspektori i policisë duhet marrë përgjegjësitë vetë. Sepse ne nuk jemi shtet policor, ne jemi shteti të drejtës. Dhe të rrasësh një sportist pa lidhje me detyrën që ka policia, në polici, për t'i dhanë një urdhër administrativ, kjo është e papame një histori. Është e papame një histori. Pavarësisht gjitha arsyeve. Përsa i përket mbështetjes që ne prindërt i kemi dhanë moralisht, po dhe nga ana e mbështetjes në rrugë ligjore dhe zyrtare, që dhe do t'ja japim edhe në të ardhmen e ekipit, ne presim një reagim të drejt nga kryetari i bashkisë Durrësit, i cili duhet ndëshkoj varësit e vetë dhe duhet i kërkoj llogarinë në radhë parë për detyrat për të cilën ato paguhen. Se ne nuk kemi vetëm moralin e prindit, ne kemi edhe moralin e taksa paguesit, se këta janë njerëz që paguhen nga taksa tona. Atëherë me paratë e mia ti zotëri, mre që kanin kundra me, po kënë gatruar kurbën, do të bjerë kokës. Shefi i klubit, duke i shku kësaj që thoni ju, sepse në fund funit edhe shefi i klubit paguhet me taksat që ju tjetë i paguhet. Për atë e kam kryesishtëm, për atë e deri ke kryetari bashkisë. A ka drejt të ndërmarrë një veprim të tillë? Absolutisht jo, a i s'ka të drejt ligjore. Situata është ankimuar në gjykatën administrative dhe ne shumë duke besuar këtë drejtësia, mendojmë që shumë shpejt, a i do të marri përgjigjen e merituar nga drejtësia. Pra i do të marri përgjigjen e merituar dhe nga bashkia. Pse? Ku shkon dami moral që a i shkaktoj ekipi duke e lanë dy javë rrugve dhe dy muaj në presionin dhe të rysin e asaj në dy shkarkojmë. Bile, ditët e fundit ka qenë edhe një diçka pa precedente. Në X Media, pa autor, ta manë punë e specialistëve të kulisave, që janë mësuar të paguajnë për specialitetet që i kanë hije vetëm sigurimit shtetit, ishë sigurimit shtetit. Bëjnë të rysnike lojtare, do vi filan të rënjerë, do bim kaj 4 lojtare, 5 lojtare, nga Tirana do i marim të kujti bëjmë presion ato. Fëmive tonë, quni im do të largohet nga palati. E kush do jim palat, kur të largohet fëmi tonë? Po kockën e Durrësit nuk mund të abluin të njerës. Kush do qofshë? Pse duhet largohet djali im nga palati? Të ikin ata që se meritojnë, bile jo të ikin, po të qërohen. A do thot kjo që dikush duhet mbaj përgjësi për këtë situatë? Pa tjetër që po. Pa tjetër që po, se në qëpëse nuk ndëshkohet e keqa e bëhet normalitet. Sepse këta njerës duhet të kuptojnë që janë borxhli të këta që po japin rininë e vetë sportit, ndërsa shokët e tyre shkënë për pabe,
luajnë për qef të vet, dalin në shëtisin, këto vinë e derdhin djerës aty. Me qëllimin e vetëm që të përfaqësojnë drejtësisht ngjyrat e qytetit, natyrisht dhe pasionin e tyre. Dhe për këtë këta duhet ndëshkohen. Jo, duhet ndëshkuar e keqja. E keqja dhe barësit e të keqës duhet ndëshkuar. Sepse kush ndihmon të keqen, bën të mirën të vuaj. Kush favorizon pa drejtsin, bën të drejtën të vuaj. Këto janë alternativat. Këto janë dhe ato kampet që unë përmena pak më parë. Dhe këta njerëz i lutem i Zotit, dhe urojmë, që t'jenë sa më pak. Dhe unë atyre i drejtohem me t'njëtat fjalët kleriku Dursak. O Zot, fali se ato nuk e din që bëjnë. Me gjithë se Zotin nga njerë dhe... Vënan. Jo, nga njerë dhe pepron. Dhe ata që nuk nëzirin mësime nga këshillët, janë të detyrum të nëzirin nga pësimet, pastaj. Lavdi Zotit, Shqipëri është instalu demokracia. Gjerët rrotullohen. Unë kam pasur raste që ta përjetoj rrotacionin. Por jam i sigur që qëtë gjithë ata që kam punu me mu, e kam kuptuar që në trajtimin tim, në raport me njerëzit që kam pas lidhje pune me mu, kam pas koordinatat caktuara, i aftë e pa aftë, i mirë e i keqë, të drejten për tjetuar, për të marë pjesë në jetën shëqërore, për të kontribuar në sport, nuk e heqë asë kërkushë. Mos marrot, nuk du të përmen emrin e një basketbolisti, që me gjithë se ende sot në moshë, 60 sa vjeqare, elite basketboli Dursak, gati sa nuk qante kur kujton të si e kam preashtu nga basketboli. Dhe pikrisht e kam preashtuar njerëzit e këtyre, që prap kërkojnë të fusin hunën të basketboli Dursak. Po ja them nga kjo studio atyre njerëzve, nuk do të arrini kur, se lustracioni do bëhet dhe në basketbol pastaj. Ata që kanë torturuar njerëzit dhe që kanë vrarë shpirtin e sportistit, nuk duhet t'jenë ma prezent në ambjentet e basketbolit dhe të sportit shqiptar. Një loj vrasje shpirti është edhe këtë... Lerini rinin. Jo rinin, po këta janë elita rinisët. Sepse dihet ku kullot e rinijasët. Këta janë pakis që akoma besojnë ideale. Akoma besojnë atë qka është. Pse doni me avrau njerëz? Desha të pyes Ilin faktikisht, po Ili do më falësh. Do t'ja drejtoj pyetjen e Bekimit edhe për vetë pozicionin e punës që ka. Ne si gazetar na lidh puna shpesh me bashkinë, me buxhetet, me fondet publike, me ndarjen e fondeve publike, sa shkojnë këtej dhe sa shkojnë andej, sa shkojnë për rrugët dhe sa shkojnë për kulturën e për sportin e ku diun. Dhe sa mbështetje keni marrë ju, klubi, ekipi i basketbolit nga bashkia e Durrësit? Se në fund fundit, jeni ekip i qytetit, jeni ekip publik në kuptimin e fjalës, nuk jeni privat, pagueni me taksat tona. Sa ka qenë kjo mbështetje, ose sa duhet ishte, sepse ti gjërat shkojnë edhe në proporcion me rezultatet? Ajo mbështetje që ka dhënë bashkia, domethënë për këtë për ekipin është për totalur. Domethënë më mirë mos i jep fare sesa i jep atë që i jep. Sepse në mënyrë indirekte ti tallesh me djersën e këtyre. Të thuash shumat që marrin këta dhe shumat që marr dhe unë aty. Kjo është ajo që neve na bën edhe më të fort kundër goditjes që ne kanë dhënë. Sepse nuk është kjo që ju lidh ka përshtypje me... Sepse nuk është kjo arsyeja financiare që neve na lidh me atë fushë sporti aty. Është vetëm pasioni dhe dëshira për ta bërë atë punë dhe për ta përfaqësuar atë që u tha edhe më lart, ngjyrat e këtij qyteti. Ngjyrat e Teutës në basketboll, që prej shumë vitesh është venitur. Tashin që ne fillojmë ta lulëzojmë këtë ngjyrë, këta njerëz papërgjeshëm, këta njerëz papërgjeshëm vinë edhe dun të qëjnë
në ato pika. Kam një përshtypje që disa nga pjesëtarët e këtij grupi, domethënë kanë qenë edhe pjesëtarë të ekipeve. Ndoshta këta nuk duan që të venisin emrin e vet, duan që të mbahen mend. Në kohët përpara që mos të dalë një i ri që për të harruar emrin e tyre, prandaj ndoshta shkatrojnë këtë pjesë. Mund të jetë shumë e ulët si arsye. Jo, nuk e shikoj ashtu. Ndoshta edhe kjo mund të jetë një arsye, por unë shikoj thjesht xhelozin, la të më falin se prindër kena të gjithë, vetë jena në mosh të ashtë që pokalojmë. Si të ato plakat që i kanë minat gocat e bukre, që të tëre. Dhe me që me vazhdim të pytjes që i bone bekimit, do të vazhdoj që ky qytet hargjon qindra miliona lek për festivalin e filmit dhe ka një emblem gladiatori. Po që më qitë gladiatori në zotni kur ti imbulon me beton amfiteatri. Ky qytet ka pasuri historinë. Në qovë sa të 300 milion lek që argjohë qdo vit, dhe ishë në argjohë për amfiteatrit, dhe ishë zbulu amfiteatrit. Në fare mirë mund ishë në argjohë dhe për basketbolin. Kelu ishë e një maj dhe ishë zbulu Pompej Dursit, që flitet, nuk jam specialist, për të ta thonë specialistat, se dhe materialet egzistojnë. Që zbulimi mirë fillë të ati ambienti, ati e ku sot është ndërtu një korpus betoni, do të rëndisë e historinë e vetëm Shqipërisë për dhe të Balkanit. Dhe ne flasim për filma. Ndërkohë që... E po të flasësh për filma, kur ti varros kulturën shekullore, kur durës të shkonsiduru kërë qyteti arkeologjisë dhe tavernë në Adriatikën, i një një ftyrë të palarë që lubjuzët me të kuqe. Dhe se kur një treta këtyre parave të ishin argjuar për sportin, nuk do kishim ma tavane që janë gati të bimë. Nuk do kishim ma atletet grisura. Nuk do kishim ma uniforma njyra. Dhe nuk do kishim djem që më rëdhifin nga ftofti kur temperatura që kënë në 0 gradë. Dhe ne duham të lartësojmë të vdekurit e huaj, se tonët i kemi shkelur, për të torturuar i njën tonë. Kjo është e pafalshme. Unë pra ne i shkoj gjithmonë pjesës moralit dhe të filozofisë. Në base për dika mund t'jemi bezdisëm, mund t'jemi armisor, por ama, unë e di shumë mirë që në Greqinë e lashtë thuash, do në të bësh armiq? Thuaj të vërtetën, dhe unë e di që krejoj shumë armiq kur them të vërtetën, por ma mirë një armisi në konturët e të vërtetës, se sa një misi e shpifur, me një ftyrë mashtruesi. Dashje pa dashje, sepse basketbolli ka historinë vetë në Durrës. Histori që është shumë e vjetër dhe është bërë edhe vlerë e qytetit, është bërë edhe pjesë e qytetit. Dhe duket sigur nuk është thjesht një ekip që ose një grup djemsh ose një trajner që mund të ndërpritet, le të themi, ecuria, po goditet i gjithë sporti, sepse për fatin e keq Durrësi kishte goxha vite që basketbolli nuk ngjitej në këto nivele. Çfarë shije lën kjo? Ndoshta Ili mund të jetë më adapti për t'i dhënë një përgjigje kësaj pyetje. Çfarë shije ju lën pikërisht ju, një grup djemsh të ri, arrini në një nivel që për fatin e keq Durrësi kishte kohë që nuk e arrinte? Fatkeqësisht, nuk është ndonjë gjë e mirë, ama e arrit ju, po arrini ju. Ndërkohë që pikërisht tani ndoshta me dashje apo pa dashje mund të jetë një vend tjetër ku mund të diskutohet këtë gjë, duan t'ju rikthejnë aty poshtë më poshtë, ndoshta aty ku ka qenë Durrësi vitin më parë. Çfarë shije ju lën? Çfarë ju bën të ndjeni kjo lloj gjendje? Don në një kohë që ndoshta hipotetikisht ju mund të pritshit mbështetje, ndërkohë që ajo çfarë merrni është kaj tjetër. Nuk, si që thash më përpara që ku nuk e dije në shumë sportesh, normal që disë dhe ditë të vlerësosh i sport. Prandaj, këto nuk duhet të shofin sportin si një kulturë e qytetit, po duhet të shofin si një betejë lufte. Nuk e vlerësojnë si që duhet. Ne kur nuk ishim mirë, ne kishim një rrok
akoma më të lartë se kjo që çkemi tashi. Tashi që ne u kthim mirë, na ulin rrogën. Është fare pa kuptim. Ka përshtypje që nuk është në rrogë kushtetëse çfarë do. Jo, jo, normalisht. Por po paktën më lart se ajo që ishte. Kështu që ne vime përmirësohemi, na ulet rroga. Vime përmirësohemi, ne ishe tranjeri. Vime përmirësohemi, pa le çfarë do na bëjnë, do na vrasin fare. Zoti Saku, më vërtet që është situatë paradoksale. Don në një kohë që Palladi i Sportit, se dhe ju vetë përmendët çfarë dhe unë desha ta desha ti rikthehem kësaj, Palladi i Sportit ndoshta kishte vite që nuk mbushej me njerëz. Dhe tani fillon edhe njerëzit presin ndeshjen e radhës. Pikërisht në këtë moment ne jemi nga i brez që atëherë kena pas vujt për gjeti bilet për të hypë Palladi i Sportit. Ose nga bërgoritit, e ngumëshime madhe që gati sa zbinte Palladi i Sportit, flas në periudhën e basketbollistëve që ka pas në Tursin atë kohë me Nusret Egan, Nikë Përfkollën, Lada Gjerajnë, në Ilir Dolani, më rëshonë, në kanë qenë me gjithmen një brez e zakonisht i mirë, dhe ne e kujtojmë vazhdimisht atë kohë. Edhe knejësia ishte kjo, e jona, si prindëve, si sportdashës, që i shala, e zotë që të ditë të vi, po e rikëthen i diqka të tjilë, edhe pse jo të njitët nivellet atyrve. Pse jo? Nuk ka asë i gjithë keqen, në dhënë në mundësit janë ma të mlaje se që kanë qenë dikur për para. Edhe këto si sportisë, si trajnime, si të gjitha. Edhe për ne të shpara që ishte knejësi të shi që neve shofim një rikëthim të... Që kura e gjysë me të qeniku një krau që mushet, është knejësi prapë. Edhe këta e kam për këta. Janë këto që e ka dhe këtë impulsi që të rikëthejen në tifozet edhe shofim e knejësi neshe. Nguroj që të shofim neshe e akoma më të bukra, më të mirë, të nivele e akoma më të lartë. Zoti Gareja, dashi për dashi shkon gjua aty ku dhëmbi dhe duke i shku pak edhe dyzimit që bëri Zoti Saku. Zoti Saku thot urojmë që këto djem ta rikthejnë Durrësin në nivellet që ka qenë. Pse jo ta ngrenë dhe më lartë. Ndërkohë që faktikisht ajo që ndodh është krejt tjetër. Dikush po mundohet ta zhys. Dhe vim te debati e keqja dhe e mira. Ka prapavijë kjo gjë, sepse duket sikur po e zhysin me dashje. Mund të ketë prapavijë politike, mund të ketë prapavijë ekonomike. Ka prapavijë? Unë nuk e shikoj politike. As qëndrimin shtetëror, as qëndrimin tonë si prindër, as qëndrimin e sportistëve. Unë e shikoj nga materiali i zgjedhur për menaxhimin e asaj. Le të kesh mill gruri. Po zgjodhe një furtar që nuk merr vesh nga teknologjia e bukës do ta djegësh bukën. Unë nuk e shikoj politikisht këtë. Unë e shikoj si aspirat njerëzore. Sporti është bërë në gjithë sistemin. Që në lojrat olimpike të Greqisë lashtë, që sistemi ishte? Po ka vazhdu në feudalizm, kapitalizmin e egër, kapitalizmin modern, socializm, në komunizm, sa rritëm do të se të të këshim përjetu dhe në komunizm, se të shtoj sistemi. Unë nuk e mendoj kështë. Sepse sporti është një laborator ku filtrohen aftësit individualet njërës. Pra, ku spikat energjia, intelekti, elementet tekniko-taktik. Pra, është një kompleksitet gjërë që nuk mund t'i fabrikosh aske veprët e Enver Hoxhës, aske fjalimet e parlamentit, aske thënjet e filozofëve. Fjesht, është një buqet aftësish që e bëjnë një lojtar elitar, që e lenë mesatar ose dështak. Kështu unë nuk e shikoj fare politike këte qëndrim. Politika po, ka të drejtë të zgjedhë. Në qofë se ven një menezher të mirë, gjërë të ecin. Në qofë se gjen një menezher të keqë, kuptohet i gjërë të ecin. Në qofë se politika bëhet thjesht për politikë, gjërë të blokohen. Qëfë se politika
Bëhet për zhvillim, gjërat ecin përpara. Pra, politika me fitimin e mandatit nuk duhet sillet si pushtus. Sepse këtu s'kemi uzurpim nga një vend tjetër. Jemi po i njëjti komb. Këtu kemi aspiratat e një kombi. Që aspiron për të shkuar në komunitetin evropian. Në komunitetin evropian nuk shkohet me inate mesjetare. As me intriga bizantine. As me vese. Do të vazhdoj të qëndroj tek përpaskena, sepse u përmend fakti që ka një shoqat e cila mundohet të ndihmoj, pra që sa e ka ndihmu basketbolin, ka pas tentativa për të mbledh, për të bashku, për të thrit ish basketbolist, njerës që janë, që mund të jenë dëshamirës basketbolit. Ka qenë një shoqat, është e vërtet. Mësë është kjo, unë për kuriozitet, prapavia. Për kuriozitet kam lexuar dhe dokumentacionin asaj shoqate. Ka qenë. Ka pas një përbërje, njerës që unë nuk i paraqykoj. Po fakti që kjo shoqat nuk ka ndikuar fare dhe ka qenë jo anemike, po inekzistente në këtë periudhë 5 vjeçare të ekzistencës saj, nuk ka blerë palë atlete, ose si shta Fredi ka bërë djalin 4.000 euro operacion, nuk i ka dhënë 20 euro, jo 400 euro, për të ndihmu. Ose nuk i ka shku me i thanore, o Fredi, a keni nevoj. Dhe poshtë për pjetë hiqen si filantrop, se nuk janë njerës që vujnë për bukën e gojës. Kjo të rego që kjo shoqat për mu ka humë moralin, që në herën e parë, për qenë në menejim të basketbolit. Për herën e dytë, para disa muesh, ka pasi tentativë rigrupimi. Rigrupim bizantin, në qëpë se shoqata kishtë 10 veta, me 4 veta, ka ndash bëjmë mbledhje në shoqatës, që faraoni kësaj shoqatës, që s'du të përmen e emrin, që të pak të në minimalja për të tregu dashuri për basketbolin, djalin e vetë do të kishe për unë basketbol, si i kishte të gjithë parametrat. Po, duke lënë karrierën në mënyrë alergjike në adres basketbolit, e hoqi nga basketbolin dhe nuk e lanë, të zhvilloj. Të mos vazhdoj me tjerët, më mrapa, në më lidhen dhe ky njeriu në i delegoka, si me e pas qifliku nëse pranën e vetë, dikuj tjetër, që do vi dita do t'i themi me emra, ta, po sonë të sjemi për këte, dhe vazhdojnë a bëjnë ndërhyrje, dhe me e keqa, ose me e poshtër e kësajt është që. Një ditë bukur, masi kishin terrorizu ekipin që do t'ju heqim Tarnierin, do e bëjmë te, do e bëjmë te, këta humbin me një pik me Elbasanin, të cilin e kishin raf me 22 pik në Elbasan. Gjera që ndodhin janë sport? Ky pasarsi i fronit të shëqatës, na vjen bashkë me shefin e klubit dhe merë pjesë në analizë si s'kisha asit të drejtë. E para punës nuk ishte legjitim. Kështë zhvillu kundra gjithë regullave, mbledhjen. E dyta s'kishte punë në analizën e ekipit. Pa e treta me fjalët më fyese. Ofendon lojtarët. Dhe kush një dështak, që e theme plot gojën, që pavarësisht se rejë gjithë duke lomotitur për basketbolin, dhe për e deshi basketbolin s'ka që fletë për te. Se kur s'ka qenë basketbolist. Dhe kjo e bën edhe për herë të dytë inekzistente shoqatën. Kurse tani për herë të tretë, iniciativa që ka dorë shoqata sigura për të hejtë trenierë, e bën dhe negative shoqatën. Dhe unë mendoj dhe i bëj apel antarëve të shoqatës, ato që janë themeluse të shoqatës, të mlidhën dhe të rishikojnë qëndrimin e shoqatës në raport me basketbolin e qytetit Durrës. Unë mendoj që e shoqatë ka dhe njerës të ndershë. Që ndofta nuk i kanë mundësit financiare, ndofta nuk kanë mundësit të lobojnë, por ama një mundësi basketbolin e duan të qenurit të ndershëm në adres me pasionin e vetë, me basketbolin dhe me votën e tyre e kanë. Këtë apel do t'ja bëjë edhe trenierëve ose lojtarëve, që emisartë kësaj shoqate shëtisin duke bërë pazare në për Tiranë, Elbasanë, rreth e tjera, gjoja për me ble lojtarë dhe për me ble trenierë. Mos gënjehen nga premtimet e këtyre njerëzve,
sepse ekipi basketbolit Durrësit ka marrë përsipër të mbrojë ngjyrat e qytetit. Në qoftë se këta do ta kenë të nevojshme. Ka njerëz që me të vërtetë duan basketbolin, dhe që pa skandali janë s'kenë. Me thënë që unë kam dhënë 5 ose 10 ose 20 lekë për basketbolin, që do të mbështesin basketbolin dhe do të plotësojnë nevojat. Këta në qoftë se deri tani kanë bërë vepra negative, kryevepra atyre do të jetë të largohen nga ky lloj misioni dhe t'i lejnë djem të luajnë basketbol. Unë do të kërkoja nga një koment fundit mbyllës nga secili prej jush. Ili, ju i keni hyrë një kauze. Pra, keni shpallë një qëndrim tuajnë, jeni bashkuar si ekip. Dhe pyetja ime do të ishte, do ta mbroni këtë qendrim, do t'i shkoni, le të themi, deri në fund për atë çfarë ju besoni më tepër, për basketbollin, për ekipin, për qytetin, për gjithçka. Derisa nisemi diçka do të çojmë deri në pikën e fundit. Do ta mbrojmë qytetin siç e kemi nisë. Bashkë me qytetin do mbrojmë edhe basketbollin e Durrësit. Për menimin tim dhe arrim atë në objektiv që kena brenda njërin tjetrit. Qofë se ne kemi tra njërin kra, nuk, si u jo nuk dridhet në asë një kundështarë. Thjesht në bërë akoma më të fort, sepse tra njëri, falë këti, ne jemi këtu ku jemi. Durrësi nuk u njifte, këtu e shumë vite më përpara për basketbollin, sepse një tra njëri që vinde kishte në menje për me bashkëpunu me këto punojset klubit, për me futi dy lekësh në xhep. Vendës në Egjiptin e, ose gjojët tjetër për me ble lojtarë tjerë. O e ndjejmë ne që jemi Durrësak, ose ndjejmë ai tjetëri. Ai tjetëri thjesht vjen për me fitu diçka për vetën e vetë, thjesht kaqë. Nuk është që e shef dhe ndjenë basketbolin për me arritë aty ku duhet. Dajtë. Bekim, Ili tha, nëse do të kemi edhe mbështetjen e trajnerit, ne do të shkojmë deri në fund. Kam përshtypjen... Çështja e mbështetjes është a priori, domo, nuk është asgjë, është ana sjellët. Qofse unë do të kem mbështetjen e këtyre dhe këta mbështetjen tonë, ne do të punojmë gjithë grup bashkë, edhe atë mision që ne nisëm pa këto ndërhyrje, ne edhe me këtë fort, edhe me këtë kaos që kemi nisur, dhe mendoj që vetëm me mbështetjen e prindërve dhe me mbështetjet e tjera që kemi, do t'i arrijmë qëllimin dhe do t'i rikthehemi prapë asaj fushë dhe ne do t'i tregojmë atyre që nuk jeni ju ata që e qoni sportin rrugë drejt, që mendoni që të e qoni sportin rrugë drejt duke pru një trajner tjetër më ftaft që ky që ishte që e nëzorit Durrësin këtu, apo do bini lojtarë të tjerë që do të arrisin cilësin sportive më të mirë se këta quna që e nëzorën Durrësin dhe e këtu. Kështu që ne do të dalim banë gjithë bashkë. Zëtë Isaku, me qëfar diskutuam ne, basketbolit Durrësak nuk është është fush me lule. Ka mangësi, ka mungesa, ka nevojë për ndihmë, ka nevojë për mbështetje. Ju si prindër, me aq sa keni mundësi dhe me aq sa keni hapësira, se ndoshta nuk hyni dot gjithkund, keni dhënë mbështetjen tuaj. Do të vijoni ta jepni këtë mbështetje edhe ju? E pare, do të thosha këtë jetë nuk duan pra gjikuj gjërët nga ato, nga krau i klubit apo i bashkisë, nëse këto po arritën këtu të jenë gjenë të vëzhdojnë apo jo. Se për disa ardhi diri këtu, mu të shkete më te. Kjo nuk duhet para gjyku. Duhen lënë të punojnë. Punojnë. Një, para, e dyta. Klubi, shefi klubit, duhet ullet të kam kryqë me këta. Që të zgjidhi këtë problem dhe shpesoj të japi zgjidhje për të mirë të qytetit, të djemve, të tifozët. Nërsak. Nërsa, mështetja jonë, jo që s'ka më mu, dhe imë sot, për s'ka për mu, asi sekund. Ndoshta do të bëjmë edhe diçka edhe të pamundurën, gjithse kush ne, për fëmijët tonë, se cili të vetin, që këto të në japin të kënaqësinë që neve bërtasim pallon sportit forca Durrësit gjithmonë. Zoti Gureja, shpar, pavarësisht se ju e sqaruat goxha në detaje qëndrimin tuaj, në një gjë, një fjali më ngeli në mendje. Ju thatë, politika ka detyrën, detyrimin të drejtën, përgjësin, të zgjedh, menedjer, të zot, për të menedjuar sportin.
në këtë situatë për të menaxhuar basketbollin. Para që kohë sa politika, kjo që është, mund të mos bëjë zgjedhjen e duhur për menaxherin e sportit. A mos duhet të ndryshojmë politikën? Ju personalisht nuk e keni fshehë në herë që jeni një nga drejtuesit e Partisë Demokratike në Durrës, eksponent i marë gjithmonë me politikën. A mos do të ndryshojë politika? A mos do na mos na duhet një prurje re të më ndjejnë personat e tjerë që janë ftuar? Politika gjithmonë lën shihen e vet tek qytetarët. Zgjedhja mirë lën shihet të mirë, zgjedhja e keqe lën shihet e keqe. Qytetarët e Durrësit din zgjedhjen, qytetarët e Durrësit din mbështesin, qytetarët e Durrësit kanë dhënë prova që din të mbështesin dhe të ndëshkojnë politikën. Unë shpresoj që politika e qytetit Durrësit dhe politika shqiptare ta ketë kartën e memorjes në adresë të preferencave të qytetit dhe qytetarëve durrësak. Se në rast kundërt, ndëshkimi është monedha e vetme me të cilën paguan ato që nuk orientohen drejt. Atëherë, me këtë përgjigje të zotit Goreja dhe me përgjigjet e qoftë Ilit, qoftë trajnerit, qoftë edhe të zotit Isaku si një nga prindrit e lojtarëve, me përgjigje këto që i bashkon gjithë bashkë besimi që kjo që ka po ndodhë me basketbolin, kjo që ka po ndodhë me ekipin të utat të basketbolit, është një situatë sa paradoksale, aq dhe papëlqyeshme, por edhe me besimin se po të qëndroni bashkë dhe po të mbështeteni, gjërat mund dhe do të ndryshojnë për mirë. Duke uruar pikërisht këtë gjë, unë do t'ju falenderoj për prezencën tuaj në këtë emision dhe do t'ju uroja Ilit në radhë parë dhe Bekimit suksese, sepse nuk është e largë dita kur fillon faza e dytë e kampionatit, ndërkohë që prindërve do t'ju uroja suksese për fëmijët e tyre që kanë në ekipin e basketbollit të Teutës. Me këto urime unë ju falenderoj dhe teleshikuesve tanë i uroj natën e mirë dhe miropafshim në emisionin e ardhshëm.